Efi ka qenë një ndër banorët që I kanë ndenjur më pranë Luiz Ejllit në këtë ditë të vështira. Por, ajo ditën e sotme më shprehur me të se duhet të flasë për gjëra që ai dëshiron të ketë në jetë dhe të mos pengohet nga askush. Kjo gjë ka bërë Luizin që ky të përlotet në maksimum, pasi Efi ka qenë një ndër të vetmet vajza dhe banore në shtëpi që nuk I kanë interesuar e vërteta e çështjes së tij, por I intereson shëndeti I tij mendor. Pasi kjo është më rëndësishme, madje I ka dënuar të gjithë banorët që e gjykojnë atë, sepse nga kjo, mërziti, Luizi mund të arritë të bëjë dhe gjëra të cilat nuk mund t'i pëlqejë më vonë.